Non, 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 Sahabeva? Sahabeva, kalli di bambini lì, da me li vanno a tavolare, ma io non ho mai Facebook, a te... Lo è sopra, non ho smirto, niente. Nëse ka qëllime të mira, nuk bani pulon ma temen, në shohë nuk ka të shakit, që nëse ka qëllim, e i kam qef edhe me... Sigurat. Mjë përëngja atina, mjë afro atina, duke mos manipulum. A më nëse më nëndë në emër, edhe i fillon me promovu diçka qeter, luna i gare, edhe bandë debate me qetra, i shonë gjemot e tjerë, dhe lufton me ata, provokon, atë kjo hilë është manipulim. Së kurse në dohë në përbisat, atësiret, nuk e këtë regojnë me në vërtet, marën i mra qetra, a me dhe provokojnë. Tu në starte e mërve se ki ka qëllim dhe keqë, a mas të ki qëllimin e mirë, nuk ka probleme nëse në nëmëni, se du një unë përgja, o mërë katopi, pa provokim, në qëllë ashtë presoj se, edhe në ashtë a me dhe se valpaj. Edhe pësa ta në du më kujdes, më mnu e mërë në matë, edhe punë me pas punë dhe maja. A ma ata që provokojnë, aja është haram dhe ndalumë është. I cili e ka si pretekst emrin e dinit njërë, a këtu shkatron masakrë. Shoja ta, ofendoja ta, preja ta, shoja tina. A u dhe milla, pra se nuk jem, aja është manipulon me ima. Ama nëse ka përqenë të mire dhe shesaj me dhe të kur gjo, nuk sëlmon, po për kumë dhe zekur, kika e mira, me mërë të lojt, nuk ka gjatë keqe, bile shpesen, a i se va me ma. Edhe pëse thamë, kujdesu, mos më në emrin e mavë, a punë kërkun, ha? Që ishtojnë disa emrin me Kuran, a punë të katran. Ja, emrin me Kuran dhe punë, baj me Kuran. Po e maj mirë është, bëmë në emrin tanë, edhe maj mirë është. Edhe nuk i le dyshim njerëzëve. Emrin në emrin tanë, që shek i firan dhe filani, edhe nuk i le me dyshim, edhe. Edhe njerëzit është maj qelë dhe maj direkt full me ty e pak, ma drejt për drejt, ma transparent. Se kuj diku shek? Po si diku, nëse nuk manipulon dhe jep hakin, ato drejtët atyve, nuk ka gjithë kishin shava. A nëse manipulon, ajo është gjuna haram.